Falënderimet, lavdrimet i takojnë Allahu Gjalla Gjallaluhu, kryusit ton, furnizusit ton, udhëzusit dhe mbrojtësit ton. Salatet dhe salamet, përshëndetet dhe duat tona më të mira dhe më të sinqerta jenë për më të mirin e gjithë pejgamberve Muhammedin të birin Abdullahut, zotriju në gjithë bijve të Ademit a.s. Mbi familjen e ti të pastërt, Ali Bejtin, mbi sahabët, shokët e ti të ndershëm, të cilët e deshtën zotin e tyne, pejgamberin e tyne dhe zoti i tyre dhe pejgamberi i tyne i deshti ata, radiallahu anhum, radu anhum. Si dhe duat tona shkojnë për gjithë ata të cilët pasun fjallën Allahu Teala, pasun fjallën veprën, sunetin, traditën e dashurit Allahu Teala, sunetin e Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Ata që jetun para neven këtë rrugë, duat tona jenë për bashkohanike tonë, ku dhe qofshin ata vlezë dhe motra, si dhe duat tona shkojnë edhe për pasarësit tonë, që Allahu Teala me i forcu në pasimin e fjales madhët zët edhe në pasimin e sunetit pasë dhe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam derin ditë gjykimit. Ndërëm vlëzë gjëmatlin, një precisive të veçanta të besimtarit, pasi që të ketë shqiptu fjale në shahadetit, pasi që të shtëfut në fejnë e pasë të Allahu Teala, precisive të besimit të sinqert të robit ndaj Allahu Teala është të vekuli ose të pështeturit në Allahu Teala. Ne në jetën tonë të përkohshme të kësaj bote në çdo aspekt i pështetemi Allahut subhanahu wa taala. Në çdo sekond. I pështetemi Allahu Teala që mos devijojë zemrat tona pasi i ka udhëzuar ato. I mbështetemi Allahu Teala në riskun ton. Nuk kemi frikë se dikush mund me na marrë riskun që na e ka shkruar Allahu Teala. I mbështetemi Allahu Teala se është Allahu Teala ai i cili e çon shërimin pas smujes. Prandaj edhe kur të smuhet besimtari, e din se është sprov prej sprovave të Allahu Teala, andaj i mbështetet të madhit Zot që ai i cili e dërgoi smujen edhe të i alargoj ati. Besimtari i pështetet Allahu Teala edhe në kërkimin e evladve të hajrit. Besimtari i pështetet Allahu Teala edhe në luftimin e armiqve të Allahut Teala. Sa herë që armiqt i vërsulen muslimanve, musliman thënë hasbun Allah wa ni'mal wakil, ne na mjafton Allahu Teala e sa mbështetës dhe mbrojtës i mirë që është Allahu Teala. I tili ishte Ibrahimi a.s. që kur deshtën armiqët e Allahu dhe armiqët e ti me djegë në zjarin e madh, a i tha, hasbi Allahu e ni'mal wakil, më mjafton Allahu Teala dhe sa mbrojtës i mirë që është Allahu Teala. Kjo fjalë mjaftoi që Allahu subhanahu wa ta'ala mjabo zjarin shpëtimtar Ibrahimit a.s. Dhe në vend se të digjej një grumbull i madh i drujve, të cilët i këshin pregadit mushrikt armiqt e ti me dit të tëra, me i trigat të ndryshme, munoheshin me largu këtë pejgamber të Allahu Teala, këshin hap një grop të madhe dhe këshin mush me druj, dhe këshin gjujt me katapult Ibrahimin a.s. për shkak fuqisë madhe të zjarit që këshin dhez, se menonin se zjarit vogër s'mun me edje këtë njëri, edhe e dinin se e kam brojtën Allahu Teala, mirë po insistonin ta zhduknin fjallën Allahu Teala dhe dërgumin Allahu Teala gjë që është e pa mëqme. Ska fuqin tokë që mund me zhduk fjallën e Zotit. Ska kryes e Allahut që mund me i dalë karshe Allahu Teala dhe fjallës ti. Prandaj edhe tentativet e moshrikve, e jo muslimanve, gjdoherë në luftimin e islamit dhe muslimanve, kanë qenë të dështume, që të gjitha, pa përjashtim, prej kohës iblisit, lanetullahi alehi, që u armicu i pari me Ademin a.s. dhe bitë e ti, e deri tek pasus të tjerë të iblisit, armiqët e islamit dhe të muslimanve, derin ditë gjykimit ka me qenë e këtim. Beteja mund të fitojnë, por luftën asë një herë nuk mund me fitu pjestartë, e të pavërtetës dhe pasus të pavërtetës ndaj pjestarve të së vërtetës dhe pasusve të së vërtetës. Dhe Ibrahimi a.s. për kundër asaj se ishte i vetëm
nuk ishte kush ta ndihmonte Ibrahimin alayhis salam. Ibrahimi alayhis salam e kishte imanin, besimin, e kishte aleatin më të fuqishëm. Ai ishte i Zoti i zjarrit, i Zoti aty në njerëzve. E kishte Allahun subhanahu wa taala. Dhe kur u qit në zjarr, a filloi me vërtet, a filloi me u friksu, me u njerësit, a filloi me u trenu prej tutës, çka bën Ibrahim alayhis salam? Kur gjo, vetë këtë fjalë tha. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mjafton Allahu. E sa mbretësi i mirë që është Allahu Teala. Allah subhanahu wa ta'ala na tregon Kur'an dhe thot inna Allaha yudafi'u 'anil ladina amanu. Allahu është që i mbron ata që kanë besu. A ka ajet më të madh për me ta fladit zemrën se është Allahu që i mbron besimtarët. Dhe njëri kur e din këtë punë, e ka imanin e fortë. A ka mundësi në zemrën e tij mas të me pas frikë jashtë frikës Allahu Teala. Pandaj një prej sprova më të mëdha në zemrat e besimtarëve është të vekulim mbështetja në Allahun Teala. Sa tjetë mbështetja më e fortë, më e fuqishme të Allahu Teala, kjo tregon që është imani i fuqishëm. Dhe sa tjetë imani më i fuqishëm në Zotin, qaq pamundësia armiqve të Zotit të Allahu Teala dhe tu është më e vogël për me të bëjë diçka. Dhe i tha Allahu Teala zjarrit të Ibrahimit alayhis salam, ya naru kuni bardan wa salama. O zjarr, krijesa Allahu Teala e kishte pru prej xhehenamit Allahu Teala zjarrin. Dhe na ka tregu Muhammed alayhis salatu wassalam që ka qen aq i fuqishëm saqë Allahu Teala e ka marr zjarrin për me qen i përdorshëm për Ademin alayhis salam dhe bijtë e tij, e ka zbut duke godit dy herë detin. Dhe e ka pru në gjendje që ne mujmë me e përdor. Hadithi që ditëshëm, për arsye se ky zjarr që ne e përdorim sot është 1/70 pjesë e zjarrit xhehenamit, Allah i na ruajt prej zjarrit xhehenamit. 1/70 pjesë. Dhe kjo krijesë Allahu Teala si zjarr, i tha Allahu Teala o zjarr, bohi i ftoft. Vetë që kaq, jo me bëmi pasa bohi i ftoft e kishte mërdhin, kishte ngrinj Ibrahimin alis. Por edhe i tha, o selama, bohu shpëtimtar, qiten selamet, digjeshin drujt e mëdhej, nësa Ibrahimi a.s. që kishte të vekull të fort në Allahun Teala, i qetë, i mbështetu në Zotin e vetë, e tha lafin që Allah ja përmendën në Kur'an, hasbi Allah, wa ni'mal wakil, mjafton Allahu Teala. Mas kësaj fjale vëlla, nuk ka fuqi ftyrë tokës që mund me dëmtu nëse vërtet je i mbështetur në Allahun Teala. Dhe gjë çfarë thot Ibn Qayyim al-Jauzi, nëse do t'i thuaj dikujt largo çetë kodën, a dhaj vërtet do t'i pështetej Allahu Teala me iman të fortë, të fuqishëm, o Zot, më jep fuqi ta hek. E që kanë me thani të vekull i fort, i fuqishëm, në të cilin asa grinca atomit, mos me pas fjet dyshimit, mara unë e smuj, mara me bo këtë punë, e këshu, kodër e madhe. Kjo është shumë e rëndë. Mirë po, kur imani vje në atë pik, kur besimi vje në atë pik, që njeri ju thët, Allahu më ka dhonë edhe që të fuqi që e posedaj. E nëse bubrejcit ja ka dhonë 54 fuqin më të madhe se peshen e trupit, Allah i mund edhe ty me ta dhonë atë fuqi, në rastet veçatë. Si kur që të regon aju ushtari i Qanakales, Hasani, Qaushi, i cili edhe për kundër asaj që ishte diku 50 e kusur kilogram, njëri e kap gjylën e topit, 250 kilogram, që s'mun njëri as me lujtë për vendit, lemo me e kap në dorë, e qetë në topë, dhe imshan anijës armikut e cila ishte gati për me zbarku në teritorin e Qanakales dhe ishin të 3.000 ushtarë që kishte gjasa me hum tër luftën i pështetet Allahu Teala. Ja Allah, bismillah, mështetin Allahu Teala vjen një fuqi e paspjegushme dhe ka mundësi me kap gjylën, me qit në top dhe me godit, me marr shej, me godit një anije tërë e cila ishte mjaftueshme për përmbytjen e saj dhe 3.000 ushtarë me i përmbytën deti. Këto janë ato momentet e pështetjes në Allahun subhanahu wa ta'ala, që edhe pse ti s'ke mundësi me bo,
me po kur i pështetesh Allahu Teala, është Allahu Subhanahu wa Teala që mundet me ardhë edhe me ta dërgu ty atë fuqi që ti me dalë fitimtar për pozitave të palakmushme, ashtu si që dolen edhe para neve Ibrahimi a.s., Nuhi a.s., Musa a.s., Isa a.s., të para mëna qëfar të vekulli i Musës a.s. Allahu Teala për thot idri bë asakël bahar, mshëja Musa detit me shtagën tëndë, me shkopin tëndë. Tash me bodi kuj mi thonë, mshëj detit me shkop, si që kuj det ka me të qelë ty, të na thonë, he, budallë, budallë. Mi po pejgamert Allahu Teala kanë pas këpë për krahit Allahu Subhanahu wa Teala dhe këtë pështeti. Asa grimë sa atomit s'ka dyshu se Allahu ja qelë detë. Kër i ka thonë popli vetë, se të kishin humë shpresat, maru, armiq t'i kemi mbrapa, njeri që kishte besim të palu haqëm, e pejgamert Allahu Teala ishin të tilë, ju pështet Allahu Teala, dhe e preku me shkopin e ti detin, kaq mjaftoj, Allahu Teala i tha detit, qilo, se po vjen robi imi zedhur, të cilit unë i kam folë, dhe e kam zedh prej gjithë robërve tjerë, pa ndërmjetësu si ka folë, vë kellem Allahu Musa të klima, Allah i kishte folë Musës a.s. Hapu depë, dhe u hapë deti, dhe kaloj Musa a.s. bashkë me pasust e ti prej Beni Israilve, të cilit besun Zotin, e mohun Faraonin, që është Zot, e besun Allahun Subhanu vë Teala, që është i vetëm, kjo është imani. Nuk thanë, o, kuku beqakar me nabove, o, marun bre. Apo thu ti pejgamberi Allahut po, e, për mrapa i kemi, mës kini frikë, se Allah i ka me nanimu. Muhammed Aleyhi Salatu Veselam shpel, më shrikt kishin ardhë, Muhammed Aleyhi Salatu Veselam ishten shpel, ata ishin këtu para shpeles. Dhe tha, e Bubakri, veç pak ja Rasulullah si të ulen, veç pak qëtu me nashiqu, kanë me navrejt që jemi mrande. E Rasulullah s.a.s. për thët e Bubekrit radiallahu anhu, shokut vet që kishtë e marrë me vetin rrug për mu shpërngull me bohe gjithë Medine. La ta hëzën, musu mërzit o shokujim. Inna Allahe ma'na, Allahu është me ne. Shqo imanin e Rasulullah s.a.s. Shqo të vekullin e Rasulullah s.a.s. Shqo qëtësin e pejgamberit a.s. momentet kur pas ti ishin vërsu njerës që e kërkornin kokën e tyne. E pejgamer a.s. kishtë e pështetin Allah ta'ala. Dhe i tha la tahzan, inna Allah ma'na. Musu mërzit, musu shqetsa. Allahun e kemi me veti. Dhe ashtu dodhi që u tërhoqen pa arrit me pa Muhammedin a.s. Allah ta'ala i tha Muhammedit a.s. kape një grusht dhe të dalë për shpisë. Para se me shku të shpela, kape një grush zalë, shkretinon, dhe qiti mbi kokat e më shrikve, që le ta din që diku që ka kalu para hundve. Edhe i tha, dil që ta është, se s'kan me pa këta. Me pas veç fjet vogël dyshimit, Muhammed a.s. kishte me dështu plani për me dalë, për shpis, pa u vrejt për tyne. Ata i këshin rëthu shpinë e Muhammedit a.s. Qëndronin para dyrve, gjelmoshat më zgjedhur të fiseve arabe të Mekës, të cilët dëshironin të kapnin dhe të eliminonin njërin më të misi për faqet tokës, i cili kishtë mbrojtin Allahu Teala. Allahu Teala thëtë, unë i mbroj besimtar, mjafton që robi me mbesu mu. E si mos me i besu Allahu Subhanahu wa Teala? Na po i besem që Allah i pona e ma këtë dili. Ska shtylla. Po na e ma hanë. Allah i po thot kam kriju qijet pa shtylla. Gjdo kull, edhe në gjamin që jemi, edhe në gjdo vend, edhe në shpi, edhe ku do që të shkën, do të mi pas disa shtylla në cilën është më shtetur kulmi i asaj ndërtese, gjamije, kupolla, apo diqka tjetë. Me po një qil e kemi nalt që nëse shqiqan, s'ka kur far shtylla. Kush po e man atë qil? Kush po e man planetet, thjesht tokën, kush po e man? Kush po e man dili, dili për rin, për rezatat, dhe dikush po e furnizon vazhdimisht me lënë djekse për me qeni dobishëm për njeri. Kush po e man?
Yjet kush pa i ma vla. Këta shkencëtarët e kosmologjisë cilët mirën me dukurit në kosmos, në galaksion, qëfar thëjnë? Me dit njerëzit se qka ndodh në nalt, s'kishin mund me flajt as një natë. Tu gjujt copat mëdhajet, planeteve që shkëputën, tu arë të poshtë, gjithaj komunikacioni dendur planetar dhe njerëzit përjetojnë jetën e sigurt në nëmbrojtjen Allahut Ta'ala. E si mi u friksu une Allahut Subhanehu ve Ta'ala që ky Zot nuk ka me mbrojt mu për armiqë. Ky Allah për mru mu për e fatkecive të qilit. As didhis më ma bën djek, me mdjek. Edhe hanën e kom, edhe dilin e kom, edhe yjet i kom, edhe shpirtin më ka dhonë. Për gjithë do se në të ndorë ti, për kuj kemi u tutë? Kërkuj së mund me ta marë shpirtin para se Allah o Ta'ala me ta shkru që ti do të me dorëzu e manitin. Se Allah o Ta'ala thët, idha gja e gjaluhum, la jes të këdimun e saaten, o la jes të khirun, kur të vje e gjeli atyne, as nuk e shpejtojnë, as kanë mundësi me vënu e gjeli. Kërkuj së mund me ta shpejtu e gjeli, e as me ta vënu. Në gjithë do se në të me cektim të Allah subhanahu o Ta'ala. Andaj i tha Allah Ta'ala Muhammed A.S. Del, dul Muhammed A.S. Edhe ju qiti mbi koka aty në djelmoshave të Mekës, ju qiti dhe ata hala rrinin, unë grit dili dhe po vinë disa me këqyrë, shka jem të nëjnë mërë këta djemë të të shpia Muhammed A.S. Që po bënë i djema e këtu? Që tha po se po prisi Muhammed me dalë. Po qëfar Muhammed? Kur hëni, tha po juve, ju pas ka kalu para hundëve. Që ku i ka fërkemt, ku i ka para juve, jo sa e mund që me nejmi konë këtu ne. Lurin njëre flëkt, legën e ka kërë i lujtën, që me po, kretë dheja u ka mosh krytë. Që kjo është pështetje në Allah subhanahu wa ta'ala. Po ashtë në luftën e Hunenit, kur radhët e muslimenve ju dole në armisht pa pritë mas, se kanë adet njerëzit me i rokë panika, kur pa pritë mas ju delë diqka. Dhe fillun rrodhët e muslimanëve më u shka për derë, se u zunë befas prej armiqëve. Allah Ta'ala i tha Muhammed A.S. kapën e gruzzallë, dhe hudhe, dhe kapi Muhammed A.S. e hudhin ajrë, një gruzzallë. Dhe kokrat e zallit shkun dhe bën vebrim për krohësham të syve të armiqëve të Allah Ta'ala dhe nuk mëshin me pa me sytë. Fillun, sytë, u qërrun njerës, atër u këthyn për sëri musliman. Dhe Allahu Ta'ala ja përmendin surët Jasin këtë qështë i Muhammed A.S. Wa ma ramejte idh ramejte, walakin Allah rama. Ti nuk gjujte, ti nuk e hodhe Muhammed kër e hodhe atë zalë, por Allahu e gjujti, e hodhi atë zalë. Dhe i verbroj të tjirët. Pandaj ka thonë, edhe në gjuhën arabe, për shkak nëse i shiqojmë çka është tevekuli në gjuhën arabe, nëse i shiqojmë fjalorët e gjuhës arabe sikur që është Kamus al-Muhit ose Mukhtar al-Sihah, Kamus Muhit vëllimi 4 faqe 66, Mukhtar Sihah në faqe 734, thot tevekuli do të thot me lën veten, me dorzu veten dhe me pështet veten tek Allah subhanahu wa taala. Do të thot tregon pa fuqin tënde dhe pështetësh tek tjetëri. Ndërsa në aspektin terminologjik të shëriatit të fesë islame, çka do thotë tevekul, kanë thënë ulemaja, është të pështeturit tek Allahu Ta'ala. Me i lanë gjërat e tua, mja pështet Allahu Ta'ala dhe me kërku vetëm prej ti ndim dhe me i kry urdhresat e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe mu largu prej ndalesave që Allahu ta'ala ti ka ndalu. Për ndaj tha Ibn Rajab, rahimahullah, te vekulli është pështetje sinqert me zemër në Allahu në lartë madhërisham gjatë marjes së dobive dhe largimit të këqijave të kësaj edhe botës tjetë. Dësa Shekhi Ibn Uthejmini tha, te vekulli është pështetje sinqert në Allahun Ta'ala në marje të dobive dhe largimin e këqijave
duke i bë sebepet të cilat Allahu Teala ka kërku prej te. Kimi pështet Allahu Teala. Po lyp një të mirë, e lype për Allahu Teala. Po lyp Allahu me ta ek një të keqe, e kërko për Allahu Teala. A nuk i tha Muhammed a.s. Ibn Abbasit, djalit miqes vet, i cili ishte djalosh i ri në atë kohë, i tha, ja Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, wa idha sta'anta fasta'in billah. Kur të kërkon, kërko për Allahu Teala. Dhe sa kur kërkon strehim dhe mbrojtje, kërko për Allahu Subhanahu wa ta'ala. Nuk ka bre fuqi më të madhe se sa fuqi Allahu Teala. Në luftën e Bedrit ishin 300 e kusur musliman kundër 900 e kusur mushrikëve, 1-3 shkonte. Dhe ata ishin shumë më mirë të armatosën, këta ishin shumë pak të armatosur. 2-3 vetave ju mjafton e kishin një shpatë. Para me no, 2 veta me nejtë pa shpatë, njëni me luftu, këta 2 me këqyrë më rrujtë. Leqin numerikisht nuk ishin barabart, po dhe ushtarakisht nuk ishin të barabart. Mirë po, a i lëkundi pozita e tyne, qëndrimet e tyne? I thanë Muhammed a.s. Ti hecë për pare, ja Rasulullah, ne nuk kem me thonë, sikur që i thanë Beni Israel, Musës a.s. Idhëb anta wa rabbuke fa katila, shkoti dhe zotë ju të luftoni, kur urnun për me qëniru kutsin me Zidi Aksan, por ne po të themi, shko ti me zotin, ne do të jemi me ju. Dhe ashtu ndodhi, nuk u të roqën prej luftës, dhe kure pa Allahu Teala vendosë shmërinë e tëne, dërgëj 1000 melek që i ndihmoj Allahu Subhanahu wa Teala në luftën e Bedrit. Zbriti me laqë, dhe i shihnin koga të fluturu, nuk e dinin kush pja hek kryt ati mushrikit. Këto për gjanat normale, për ne që jemi ciperip muslimona, na doken sende pa kapshme për logjikën. Prandaj janë keramete, pse janë pa kapshme për logjikën. Me qenë të kapshme për logjikën, i mshoj topit, bum, 200 vet i vrati, tamam, e kupton njëri. E gjujti një bomb të madhe aeroplani, i vrati 500, e kupton me logjikshme, o kone madhe. Sikur që Japoni, Amerika, Japonisë, në luftën e dytë botnore, e gjujti, e myti, i sakatoj, e vrati me 100 mi, e masen e Iran men me thonë, muslimant janë terrorista, Allah e qafën të theftë. Mi tha muslimane që kur shkrep bomb të madhe se ka ndaj armiqve të muslimane. Kur? Mehdi Alisam, 23 vjetë ka qenë në armiqësime mushrek, s'ka pas as 200 vram. Për 23 vite të armiqësimit pasi që është bo pejgamber i Allah subhanahu wa ta'ala. Ama më ardhë dikush me të një mu, hiq pa pas të i fuqinë e mjaftush me ushtarake, kjo ndodh vetëm kur të ki pështetje të madhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pandaj, Said ibn Jubair tha, te vekuli e është imani i tër. Tër imani, tha, është në te vekul, në pështetje në Allahun subhanahu wa ta'ala. Pregon një tregim të vërtet, një student arab i cili ka qeni Medinës dhe e ka kry në Universitetin Islamik fakultet. Një student i Medinës e kry në Universitetin Islamik fakultetin dhe nëzës shumë i dalushëm i cili kishte notë mesatare shumë të lartë dhe pasi që e përfundon nuk arrin të asësit gjenë të punë. Aplikon atë institucion, aplikon këtë institucion, atje, këtu, atje në asesi, gjithë një shihte se nuk kanë nevoj për punëtor të rinë. Por ishte i dalu, thot një dit, shkova në gjami të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku ligjeron të një për hoxhallarëve të mi të universitetit, gjami islamiet Medinës. Edhe thash, qëkajt bisedoj me hoxhën, ndoshta, ka ndojt njëfshëm prej biznismenve edhe ma gjenë një pun, për arsuje se nuk po muja me gjetë pun. Kur krynë fakultet njëri, që ta prind që dokon të mire, të bute, të ruin,
që ata fillojnë me tashtu zullumin. A lazjet e punat, pu bre i shekoni i keqve, për ka dojt be kishe gove, për si ishe për kur gjobre time, veç fillojnë prezionet me t'i dhonë. Edhe kuj ngrati, fillon, nuk po di ku me gjithë pun. Hajtë thot për shkoj pra të hoxha dhe për i ankohëm për gjenën si në gjindë, mjef mi din për parësi që i kom pas dijen që e posedoj, e ndoshta më gjenë me një fëci pun. Dhe shkon pas dersit edhe i tregon hoxhës i thot hoxha, qështu kom situatë, kërkoj prej teje që nëse kin dojtë njëfshëm, me ma mundësu me gjithë pun, që të siguroj riskun tim. Edhe hoxha i thot, po, e kom edhe kom të fuqishëm lidhjen. Dhe e thot, elhamdulillah, fillon mu gëzu ky, e kom di që hoxha ma gjenë mu vendin e punës. Edhe dalin bisede si për e sene, e pas tene, para se më nda, i thot, më fal hoxh, qatë që më tha, ku shket qaj, te i cili mu më drejtu, edhe me kërku riskun dhe punësimi. I tha Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo i ngrati me shpresat më dhaja, hoxha, këti ju duke se përbën hajgar. Qysh hoxha dhe njëherë? Tha lutju Allah ta'ala, Allah e që i ka qurë risk aty ne, ka me ta qurë edhe ty. Thuj Allah ta'ala, o zët, po kërkoj për e teje që të më gjenë rrugdalje, dhe po kërkoj për e teje punë, që të më sigurohet risku. Tha, kure dëgjoba këtë fjallë të hoxës, u tërpnova shumë për hoxës. E u tërpnova dhe prej vetit, e për më tepër u tërpnova për Allah të ala, si e kisha anashkalu duan, po gjithë një mirë shë sebepe për njerëzve, të kërku për njerëzve, dhe sa duan, e kisha anashkalu të tërë. Atërë e thët, unë qova natëm, në pjesën e tretë natës, ku ka të regu Muhammed a.s. se Allahu Teala zbret në pjesën e tretë dhe të fundit të natës në qilin e dynjans dhe pyt, a ka kush që po kërkon diqë prej me e unë t'i japa ti? Nëse ki bërgjë vla, që falë në mas natës? Më supon interesive që atë natë më qua dhe ma, a, u bo, ta ma puna mos qohë me dhe njerë. Që vla, bën të ubër, mërë abdes, ktheu zotit, kërkon dim të Allahu Teala edhe shtoj duat, ndaj Allahu Teala, kime e pa se Allahu Teala ka me t'i largu brengat, gajlet, ka me t'i largu Allahu Teala mangësit, në shëndetin tëndë, smujt ka me t'i largu, ka me t'ashtu riskun, haren, lumëturin, ka me t'i largu pesimizmin, rrët e zezat t'i largon, mjaftan që ti mi u këthy Allahu Teala. Thotu ngrita atë natë dhe shkova në gjamin të pejgamberit alayhi salatu wassalam para sabah, në pjesën e fundit të natës, thët, qëndrova, deshta me falë në mas të natës, thët, po u turpnësha pra Allahu Teala, s'ko mardë, a bashkëson të ko mardë. Do isha mu që me falë në mas të natës, më vinë ke marë. Do isha mu që me falë në mas të natës, më vinë ke marë. Atë qohëm, thë isha, pse po qohë shëtash, me interesi ka ardhe lojte. Po du mu që, su po qohë. Po du mu që, su po qohëm, edhe filloj, thë e zani sabat. Hyni namazi sabahët, dhe në sejtë dhe namaz sabat o bënduat e Allah Teala. O Zot, ti e din qëllimin, ti e din gjendjen time, po mërë turp, me të lutë, mu që kom ardhë, po mërë të marrë me shtrinë durë dhe me lypë, kur s'kom ardhë ma heret e tash po vi, edhe për interesin tim për e kërkoj për ti. Dhe qante i pendum, i turpnum, që Allah gjithë të të mire ja kishtë edhon dhe kjo kishtë harru, që me kërku për Allahot me azjit problemin. E falem thot sabahun, najta e bëna dhikrin pas namazit sabahut, derin lindin e dilit, e pas të ene del për i gjamin së pejgamerit arisram, i hutum, ende i kishte brengat, dhe thot, filova me hec, pa vet dije, dhe e më futët në për disa rrugicat, cire se këm pas adetu në kur këm shku me falë namaz, gjamin pejgamerit arisram, se këm pas adet me hinë për ato mahala. Zakonisht njerëz të din rrugën e vet kur kthehen prej punës, ka cili sokak shkojnë, kur shkojnë punë, kur të kthehen, i di. Rralli ndodh më herë me hinë për rrugë të tjera. A ditë thot pa vetë dije, jë mfut në disa rrugë të tjera. Dhe thot tu hec. Thot pa vetë dije e pash veten jam në një sokak tjetër.
duke shiqua aty, po e shof një lajmërim me një institucion, thot që e dija, po asnjëherë nuk isha shku me pyt. Edhe thot futëm aty, ne? Herët, sa va, sa va, sa e kish qela i rojtari institucionin, endes kishin ardhë administratë. Selamu alaikum, alaikum, selamu rahmetullahi barakatuhu. E pe këshyra i qëdit që ka ardhë kuj që ta është paratetve ka ardhën. Që ka ardhë, jelimin? E po ashtë të një lajmërim për jashtë. Thot e thashelbete nashta ka pun. Se qatë që pe lypni, qatë të cisi i kam dhe qatë fakultet e kretë. I thot, a e ki gjithë fakultet kërym, thot po. A e ki që tëne, po, notën, që kaq, jo qaq, po hala matë mabë, se që e kanë lyp. Po thot që nëntë muje kemi këtë konkurs të lyp këtë njëri, po ku jebe njëri ti? Thot atë herë e pash, që ka ishte mjë pështet Allahu dhe me ishtri dur dhe me lyp pra Allahu, subhanahu, wa ta'ala. Kër i pështet është njerëzve, ki mu shgënyu në shpesh herë, vla. Dhe ki me arrina si gjendje, sa me thonë, kur kush s'pët një mën, njerës një mbo veç për interes, njerës kështu njerës ashtu, që është vërtet në mas të madhe, që njerëzit shumë ma tepër e kanë dertë dhe gajle prekajt e bone, një sent, ku e more para me blekerën, ka more para me ndreqë shpi, se që e kanë dertë dhe gajle pse s'ki. Kur s'ki, Allah të një mërë, të shumë, kalon, kalon, po, dhe na e na konqësht, hajtë se të kalon. Nësa kur ki, ku mërë e murë ky? Ha? Na u mytëm, ky ka e nëzur këtëne. Dhe e pa talizu me një vend në gazetë, dhe këmës i kalzo brengat e tuja, kur kuj për njerëzve. Për asuje se theke për një qenve, një a dy kime i gjetë që kanë me të ngu, edhe s'kanë mu mërzit për ty, e 97 a 8 kanë mu gëzu që i nga gjene. Ha? O, sa mirë, që ko ka në këtë gjene. Dhe sa unë për ishtaj e se ati lovin nga zetë dhe për të thëmë, jashtë Allahut, mësë ju pështet, kur robit, kur, veqë me Allahut të ala, kjo nuk do të thëtë se mësë bashkëpuno me njerëz, mësë kërko pun, edhe duke i pyjt njerëzit, për arsye se lypet risku edhe duke i marë se bebet. Mirë po, jo me ju pështet njerëz, hajtë se e komune, dgat shampunë, si ta kry kismet fakultetin e ka baba një të njëf, që mune e kom atën e dërbë, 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 e ke po njëzit që shi bëjnë hesapët, që po shkem e natë të kjo njëri të se njëm, hajbë po shkem se nashta vjen na i dit na vinë kjo, hajtë se i ka pozitën, kjo ka pare, kjo vizitat i bëjnë të njëzit për interesat e dunjas, nuk i bëjnë për i zatë zutit. Hajtë se vjen dita na duhet kjo njëri, du të mja bon që shtu ma beti na i mesaj, na i selam, na i, se vinë kjo. Këta e në dyftyrësha. Këta e njerës që i pështetën njerëzve, nuk i pështetën Allah subhanahu wa ta'ala. Adë Allah ta'ala në gjdo rast e ka urnu muslimonin mi u pështetë zotit vetë. Në gjdo sen, kur të bani padet, pështetë ju Allah ta'ala, në dhurim. Se thotë Allah ta'ala, fa'budhu, wa tawakkal alaihi, wa ma rabbuke bi ghafilin amma ta'malun. Surat Hud, ajeti 123. Adhuro vetëm Allahun Teala dhe pështetju ati. Ibadet e përbën, përbëj, qëfar do bi ti ki për ibadit? Ha, për namazit. Qëfar do bi ki që sët e kem shelë dyqanin dhe ka arë që të ne? Me falë namaz gjumaz. Qëfar do bi ki në namazan që i lenë të mirat e dynjas, e lenë grune, ushqimin, e pijen, edhe adhuron Allahun Teala ma gjerim. Qëfar do bi ki që ki me shku në qabe njëherë njëtë me bo haqë. Kur farë dobi e dynjas? Edhe pse edhe në to ka dobi, edhe namaz ka dobi, edhe agjerimi e sen. Por se kemi synim kresor. Por i pështeti me Allah të alë. Allah i ka kërku për me, unë ko me adhuru, e i pështetëm ati, se Allah i mund s'ka me ma humbë adhurimi që e kom bo për të. Me Zotin kom punë. Fa'budhu, adhuruat, wa të wakkel alejh, dhe pështet ju Allahut Teala. Pështet ju Allahut Teala kur të bën davet, kur t'i thirë njerëzit. Mos me ndoze kur t'nis mi fol babas edhe nanës, grus edhe fmis, vlaut dhe motrës, popullit dhe njerëzve,
mos menon se kanë me të prit me shuplaka. Bravo! Me lula me dal. E Allah të koftë. E, ti je të na thirr neve në rrugë të Zotit ku na kon bëna bosh hajbe të njerit që po na hek neve për alkoolit e prostitucionit e pedellëkit e për këtyne sendeve. A kanë me thonë kështu? Për kundrazi kanë më mënu me të gjujtë në çdo mënyrë për me të diskualifiku prej terenit. Në çdo mënyrë kanë me kërku me të qitë out, me etiketime, me sharje, me ofendime, me nënçmime. Kanë me të thonë ti pra pambetëme, ti e arape, ti e pagume, ti e fliqane, ti e i shitëme, e ti e kështu. Këtë kanë me të thonë që ka e në vetë. Këtë që ka e në vetë, ty kanë me të thonë. Me po ti që ka kime bo? E kime veprua që kanë bo pejgamber të lotër. Muhammed a.s. ishte elemin besniku i Mekasve, e dënin, e qmonin, i besonin, për një moment të gjithë Mekasit u armitsun me Muhammedin a.s. dhe gjithë Arabët. Që ka ndodhi, subhanallah, që ka ndodhi? Maj dashër i mesin e Mekasve, për një ditë u bo maj u rejtur i tyne. Kështu ndodhë në familje tonë dhe shoqnin tonë. Dojnë kretë, momentin që ti kthesh në gjami, kërshu një sunet, pejgamesëm një mjekër, ka hinë shami, ka fillu me namaz, ishtrenu më dhe djali filanit e. Si ishtë tamam. Zare këshin ble, pe pagushin, Allah, Allah, Allah e le përmet, amon ja rabbi, Zotin na i rujt men, dhe me këna fliqonet në superjena. Allah e na i rujt men, e mëre Zot. Pse o mbulua e motra muslimane, ose pse o bo namazdi këj djali, halo me Allahin këj, Allah e qafën të apaj. Te Allah razi është me tyje, apo me atane. Kështu kanë qenë Mekasit në armicim dhe i Muhammedit a.s. Andaj thotë Allahu te Muhammedi a.s. Ata nëse kthehen, nëse ta kthejnë shpinën, ti thuj, hasbi Allah. Mu mjafton Allahu te, nuk ka zët i cili meriton mu adhuru me drejt përveç ti. Unë i pështetëm ati, ajo është zët i arshit të madhë. Unë i pështetëm Allah ta. Ne të këthej e shpina në vla, kret në të këthej. Ruju, mësë të këthej Allah të ala shpinë dhe ti. Mësë ka bu më prish me Zotin. Me kret prishu, së është problem, edhe me nonë, edhe me babë, edhe me vla, edhe me motër, edhe me dynion, edhe me gazetartë, edhe me kret bre prishu, me Allahin, mësë ka bu. Mësë ka bu, se këta e në minafika, këta e në përpare, këta shiten, këta në rohën, këta e në interesi, këta e në tutsona. Zakonisht print këtë për tute se kanë. Ku, o, birbë, o, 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 o. Print tona. Rankovici me vakt, alo, palek, ish pas dut. I kanë dug mirë. Dhe se mi jutut Allahot, njerëzit tonë, sa jutut në armishve të Allahot, ara shumë ma mirë i këshin pas punët. Mos, boba, mos u bëni i pari, mos u bëni i fundi. As bajraktar, as bisht. I pari ha plum, i fundit shken, midis baba, në midis rri. Në ka shurdu me këto nësi apë. Ja, baba. Që tërkush në të boj, ha, halal i kuf, tam linon, pa, burri shkon. Bab, dole dhe une, jo, mu zga bo, pa na bjerë bela, uj. Familje tona, edukimi yn, kjo e realiteti yn, i hu i zida boj, halal i kuf. A une, e kanë pas dojë gare me video para luftës sen. Zdulbe dhe njoni me vra, filon shkon me la, për i lumë dora ba ti që i kështë e boba, për zdul një e vlati hajrit që i ka pi tamër të halalit nënës, e kur del kjy, në video e kini paju para luftës. Kur del kjy edhe të kthejet, tha, bob, e vranë, tha, miloradin, e halal i koft, brej, për i lumë dora be, për tamër të halal paska, për kush ko ka be kjy bir halali, tha, on e bab, kush, që këj gjyks ta, e që na pas ke lujt njona, bre, bre. Po s'tash ty, bre, bir, t'ash dikush qeter me shku me bo këtë fun. Që kjo pështetja në Allahun të ala tek familjart ton. Që ta kush bën, na, jo, na zbën, na rri edhe këshyri pun tua. Përnda Allahu ta'ala i tha Muhammedit a.s. dhe ju tha gjithë pejgamberve, ju Allahot pështetjën. Dhe sa Nuhi a.s. që i din të armisit e njëzë, 952 pejgamber, Nuhi a.s. kishte problem me ta dhe ju tha, o popullim, nëse i rrimë rëzit me pranin ti me mesin tuj,
dhe me përkujtimin tim që pja u bëj une për ajetet Allahu Teala, se njerëzit mërziten. Balda ma, veç ju pëfullni. Snalat kur gjo, rakia zbën, femnat zbën, lojnat e fatit zbën, muzika zbën, cigare zbën, kur gjo pës më bëjke, a këtë halal janë, 5 copa, 10 copa i thu haram, që ato ju ka tek laperit, mi bo, milorat be? Këtë nëjë nëllët, vëlla. Kusht nëllë, mërë, ha, sa të dush kep tazë, ha, e mish, ha, e speca, kur kusht për të të kjera? Për të thëmë derë mës hase derë bashë, si thivi me nënë mës tënë. Për të thëmë mës prekë femna, tuja, për të thëmë mësë bëm peder. A ke që me thona? Mësë bëm peder. Në kretë shtetet e përëndimit, pardjele, zu, në kretë shtetet e përëndimit, shumica dërmuse ishë e ndalu me donacioni për pederave me dhonë gjakë. Së po këtëzëshin, institucionet e transfuzionet e gjakët e kishin ndalu në pipyqin, a i peder asje, peder, zbën ti me dhonë gjakë. Këtë si janë lovët tonë, ma se në hoxha për në nëqmanat. Për asuje se virusi HIV, i rujtëm i fshet në gjakë, s'kanë siguri. Vetëm Franca, Britania Madhe, edhe Japonia, duke t'ishin këto trijet, ishin që po duke me qu me letër që në vitin e fund që një vjetë si e pederav me kërkon si qën letër, që si e pederav hajde jep, gjak na, a mësje kemi majtë na qirin aty na ku me dit na, qa ka bo, qa s'ka bo kër. Me letër me shku mi kalzuti doktorit, jo pasha zuti në në që një vjetë jena prish me ato në që që e prish të me ta. Dhe me thonë, për rezikot edhe vetë njerëzimi, është keqë këto shtete që i kanë thonë këtë zbën, a dhunë kjo, përrujnë njerëzimin, se ti se dim për kuj ki me marë gjokë, se dim për kuj ki me marë gjokë, dhe ishte shumë një fakt interesant, që ishte në kretë shtetet e përëndimit e ndalume. Në kretë, pa prea shtimë, si kur që ju thash, përveç këto trijave të cilat e kishin ndalu. Pandaj Nuhi alayhis salam ju tha, a ju kom mërzitu në juve të ju kallëzu që ka o halal e që ka është harama. Unë i pështetëm Allahut ka thonë, e atëhere ju bashkë me zotnat e juj vendosni vetë dhe mos gaboni me i fsheh qëllimet e juja, e pastene më largoni mu, më likvidoni mu dhe mos pritni ma shumë. Allahut pa, që që farimani Nuhi alayhis salam. Nëse jëmë mërzitu në juve, që pjo thrasë në dinë, se 950 vjetë për i gamberë, ka thonë thirë një ata idhujt e juve, ata zotnat e juve. Merni, sa të dush bëne kryqi për mi shkopë, 77 metra, 700 metra bëne. Merri, me ta hecë, edhe hajde, mush me bëndë diqka, Nuhi a.s. hajde një tha, edhe më likfidoni mu, se unë jem shtetë Allah tërë. Subhanallah, për kunder që për i thirë, hajde një mytni, kërë kushë së më i kemë shku me i bo kur gjonë nujtë, a.s. Që ka pështetjen Allahun, Allah subhanahu vë ta'ala. I pështetum në Allahun, pa grimcë dyshimi. Nuk ishte dyshim. E, këta me qafulla, unë e gjëtajëm këta, po shkëm për një me, po ma pëshinë dhe një një flamën. Këse theke nuj, a.s. Unë e theke për pështet në Allahet. Ju kopni këtë zotë në të juj, edhe hajde më likvidoni. Mushim e më likvidu. A amojnë, vëllaj, kur gjo së në të bëjnë. Kurën e kurës së në të bëjnë kur gjo, nëse je pështet në Allahën edhe kim brojtën e Allahët, subhanahu o talë. Kur gjykonë, thotë Allahët talë, pështet ju Allahët talë. Se gjykimi të konë vetëm ati, thotë Allahët talë, në surët Jusuf, ajeti 6-7. Unë ati i pështetë, dhe vetëm ati dhe ti pështetën ata që dinë mjë pështetë Allahët talë. Më të uakilunë. Pështetjë Allah, kur gjykon me një mesin, ama gjykon me liqë të Allahut të alë. Ama Allah pas ka thonë që qështune du të me qenë shkurërizimi, Allah pas ka thonë që shtu du të me qenë trashegëmija, Allah pas ka thonë që shtu du të me qenë trajtimi i robërve, lufta që shtu, pështetjë Allahet, mosu tutë, se Allahut të alë, ka me të gjykonjë ty në gjykimin tonë.
Po ashtu, pështet ju Allahot kër të luftan kundër armiqve tu dhe armiqve të Allahot. Thëtë Allahot të alën surat Ali Imran, ajeti 116, nëse Allahot ju një mën juve, s'ka kush që mundet juve më ju mujtë. Mi po nëse Allahot të alë ju len ju dhe ju nënqmën ju, kush është ajë cili ka me mundë, më ju ndihmu juve pasati. Pa daj besimtart, leti pështetën Allahot të alë. Besimtar, leti pështetën, thotë Allahu Teala, Allahu Teala. Për arsye se kush tevekuli, kush mundet më pështet? Kush mund më bëj tevekul? Kush mundet më pështet Allahu Teala? Vetëm besimtarët, ka thënë Allahu Teala. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dhe mpështetjuni Allahut nëse jeni besimtar. Ajetin tjetër, dhe mpështetjuni Allahut nëse jeni musliman. Si ti je tamam mu'min, ti pështetesh Allahu Teala. Kështu ishtin luftarët e Bedrit, luftarët e Hendekut, kishin ardhë 10,000 mushrik, koalicioni madhë të gjithë ishin vërsul Medines. Paramenoni, vetëm një qytet ka Islam dhe Ezan, vetëm Medinja. Kur kush si përfaqet tokës, nuk adhëron të Allah në talë, vetëm Medinja. Dhe ishin të bu 10,000 mushrik, ma të tje ishin Bizantinet, ishin Persianet, të rëthun për superfuqive të mdhaja të kohës, dhe sa musliman vazhdonin me e thirë, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu është më i madh, Allahu është më i madh. Kur muslimanët si janë friksu armiqve, kur muslimanët si janë turpnu për fjalës Allahut, për muslimanët, a munafikt? Munafiki gjithë bre turpnu, do kuku be mos be tek bir, më madh mos thuj be Allahu akbar be. Valla që na i morët fytyrën be. Allahu ta marr fytyrën, ashtu sa ashtu ta ka marr fytyrën. Musliman kur si janë friksu, më thon Allahu akbar, Allahu është më i madh. A janë turpnu? Na që ta kemi din. Na i thiri musliman namaz, Allahu akbar, Allahu akbar, e janë namaz, e janë namaz, Allahu ma i madh. Që tërkush apo tërpnot, që bim shën, dang, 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 që se sa ati me shkun pun. Apo, kërkush bi marrot, që ajni të baju, që ola na po thirim, mulut zotin, me qka po thirin ju me kumone, ringen, dengen, ringen, dengen. E juja, shpërzije me na. E juja, mas jajs për marrot, unë pse, mi thonë, jo e marro. Jahudit, me bëri, tonët, edhe qa u bo, ajde një qëta është të zidi me shku me kati, në të zidi, të muri. Nësa muslimant, muslimant pes herën, ditë, e thënë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu është majmat, e shhadu Allah, la ilaha illallah, dëshmaj se s'ka zëtë që meriton më adhuru veç Allahot, ta'ala. Na e pështetemi Allahot, ta'ala. Dhe ju pështetën, kërë thanë këtë fjallë, Allahu Akbar, 10,000 vetë së në morën një qytes të vogël, e cila ishte e qytën Medin, dhe ishte pejgamberi Allahut në ta. Së në morën, dhe thanë muslimën të saj, kërë erdhen këta, munafik të Medinës, ju thanë, mërë që kjo pejgamberi ju, ju ka thanë, së një merë juve kërkush, kërkush së një bënë kërgja, që rësa erdhen, 10,000. A ju jini me fmi, e me gra, e me pleqe, se dhe si jini astrami këtune. Lemo me lufta. Që kini me bëtë qëtash? E besimtarët e sinqertan, e a qëtash na u ka shtu imoni hala ma shumë që Allah i ka me nanimu. Se se kanë ditë ata që është fitore në numrin e ty në shpatat e ty në, kanë ditë që Allah i niman. Dhe Allah ta'ala i dihmaj këta besimtarë që i pështetën Allah. Mu ashtu se jeni me Ibrahimin a.s. Dhe Allah i qaj, ishte një hendek qëtu në mesë. Këna ishin muslimonet, këna ishin qafir. Një hëndek, 10-15 metra i gjanë, vend e vend. Anene pe këqyrin muslimon, termet i madha tina, pëtri dhe toka. Këna muslimon të këqyri, që o bomë, mëre. Anene po frynë furtu në madhe, qadrat po qonë, tendat, në hava. Muslimon të këna në nëzet të këqyri, të na hisë po frynë, mëre. Anene tendat, në hava. Dhe kur shojnë më shrikë, subhanallah, një grupë për nëndonë, si kur që këllumë që për nëndonë që të ne. Edhe ti me pa, ne këta që s'po falë në namaz, edhe me thonë, Allah, Allah, që abo, kerat e ty në hava, për shkel. E këtu në kur gjosë për ndëdë, a nuk qëtohet imanja? Vallaj, qëtohet, vallaj, imanja. Kjo ju ndodhe musliman vë atë dinë. Dhe që abonë më shrikë, thanë, që umërë se s'po lufto ka me këtë njëri, u këthy, se së tërpnum për fjales, Allahu, akbar, fjala, që Allahi është më i madh, dhe Allahi kur më i madh e çon erën. Era ndort kuja era, ndort Allahu Teala. Toka ndort kuja, ndort Allahu Teala.
Dhe qysh po mundet munda, këne po dridhet, knes po dridhet toga. Qysh vla? E të Allahu Teala çdo sent është e mëndshme. Allahu ana e dridhi, se si ishte razia e tokë. Rrini urtë se ju haj kretë, ej, rrini. Edhe 10,000 mushrik u këthyjnë. Dhe që ka në më thonë 10,000 vetë me të vërsul, të gjithë të armatosë, të gjithë, derin dhënë të armatosën me ato shpatat e tyne, shtizat e tyne, shigjetat e tyne, mburojet, pancirat, nësa ti e këtu me fmi, me gra, me pleq, me smund. Edhe për rrimë, hame dhe sëmë krenar, me sahabët për shiqenë, edhe për thëjnë, jena pështetë Allah të anë. Dhe derdin matë madhe kanë pas, që ju ka iki që nija prej kohës vetë. Tuk qyrë se që ka pëndodhë me mushri. Derdë. Sahabët për shumë lëbohorejre e kalëzën kër e kanë qliru persin. Allah ja u ka qliru bashkë në vakt sabaj, edhe ju ka dalë namazë sabaj. Sa heri ka ranë mend, ka kajtë, ka thonë që ka pënduhet mu, persia, kër e kom hup një sabajnë. Si ka bo vaki kur pesi ka i një islam mi hup namazë i sabajnë. Edhe kajke vazhdimisht që është më hup i sabajnë. Se s'kanë hup sabajnë, Allah ja u ka bo vazhdimisht dritë. Në në tërf, le, kur që omi dili, që mërë se dreka o bo, dreka. Ta natë të nejnë për Facebook, në për internet, a këshyra të këshyra këtëne, që televizor, që. E në bo, si qëmë të jemi bo. Qëmë të rrugës heci, natën, ditën, kur të shohë, vesh, që shtu në sy, që shtu të këshyra djatë e qëmën, shka të ndodhë. Edhe ri, grati ditën, të thonë me këta, Gjitha që dhe ata e në të u që di që ka u bon me këta qenë të rrugës më, s'po në lojnë rrhati. Ata e mësu për para veç ata mecë, au, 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 ta është plot. Këta au, au, këta au, au, me kërë, me diskoteka. Shka u bon me, kumë me ditë sa më ledhe që në të i majtë qenë të thonë që u bon me këta qenë ka në dole në kështë. Ata të i thonë mësë në i në qëmë se në spi në raki, në spi më drogë, në spederatemi, këta ku me ditë që jam këta. Farë e dalë me prej rrugës Allahot talë. Për dhe Allah e talë a tha, Allah e si t'ju një mojë, s'ka kusht që ju mën ju. Ama Allah e ty kur t'ni mën vla, t'ni mën, kur t'i e ndi mën, dinin Allah e talë. Një mën, kur t'i e lartësën fjallën Allah. Kur jenë misafir shpit Allahet, vëllahi s'ka kusht që t'hypë për mi. Dhe manin men, musliman, të ndërum, lazëm, gjdo e keqe që përna ndodhë, gjdo në nënqmim që përna e bëjnë armit që tanë, që i kemi për redh, janë sa dush, edhe që ta që i kena mrenda, që janë sa dush, që folin shqip, edhe bohën me kryqin, si të vjenë, me shaj, sa me këtë bohën njësoj, subhanallah, krej, hisë është më nënësi, a ka kryqin që qështu, qështu, a qështu, qështu, a është hiqi pa kryq ateist, a është satanista, kur vjenë puna, kundër musliman, krejt bohën një fjallë. Pse bohën këto, pse na vinë armiqë për mi? Pse i kena prish punë më Allah? Vëllahi, gjunahët tona jenë sebeb që Allahi me ka sëmi. Jenë gjunahët tona që kanë bo që Allahu Teala me e prunë situatën që me na e prunë armiqët mbi kokat tonë. Edhe s'hiqen deri sa nuk këthejemi në rrugë të Allahot Subhanahu ve Teala. Nëse i këthejemi Zotit, i lojmë haramet, i lojmë gjunahët dhe sinqerisht bëjmë të uve dhe i këthejmë Allahu Teala, tek atëhere Allahu Subhanahu wa Teala do të zbretë mëshirën e vetë dhe ndihmesën e vetë edhe kene me i pas prietartë ta më mburë. Ama kur të bëhme na burra me Allah, kur bëhme na robë të sinqertë me Allahun dhe robreshat sinqerta me Allahun, Allah e ka me bo që me na dalë edhe me na prinë njerëzit të cilët e kanë frigën Allahut edhe janë lider në plot kuptimin e fjalës lider të popullit që i mbrojnë interesat e popullit. Kur bën marrëveshje, po e përfundoj shteti i Allahut Teala, thot Allahu Teala, kërko për gjunahtarët falje për ta dhe bën marrëveshje me ta, e kur ta bën marrëveshjen dhe e ke pranuar vendimin e fuqishëm, ti shteti i Allahut Teala, Allahu vërtet i don ata të cilët sinqerisht i pështeten atij. Surat Al Imran ajeti 159. Pështetja Allahu Teala çdo send, edhe riskun kur ta lyp thot Allahu Teala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Dhe kush i frikësohet Allahut, Allahu i çel rrugdale dhe i jep risk, ka se ka prit
ka se pret. Riski nëse të nalë, s'ki pun, s'ki furnizim, fajt e kusha. Kriza e madhe, Allahi, s'ka pun, sa. Pështet një Allahit. Kryni obligimet e mira me Allahun Teala dhe lypën e për Allahun Teala, ka tha Muhammed A.S. Wallahi, mi u pështet ju Allahut si duhet, me qenë lidhë me Allahin që shduhet, Allahi kishtë e mi u qurë riskun juve, sikur që ja qënë zogjve të cilët qohën mëngjest uritura, e kthehen folerin e vetë në mbramje të ngime. Ka thonë, Resulullah S.A.S. pështet një Allahut Teala, mëse kini frikë riskun se skini me vdek pa e hangër edhe kafshatën e fundit të risku t'juj. A më meri se bebet, mësë hinë përëvim, jësot jam qunë saba, edhe për rinë gjamin, deri në vakt përëvimi. Që bëmë për ti? Ola që komam një pështetë zotit sot përëvim, kom veç du me boj badet deri në ora 2, kom përëvimin qëtu, s'kom me lujtë për gjaminës. Që ta për të kuj ki, e me Allah, në kismet Allah ka me mnimum. Që shtu erë një njëri të Muhammed A.S. dhe i la devën para gjaminës. I tha Muhammed A.S. që për la devën, zgjith. Allah e të manet, lidhe, mas të e pështetë jo Allah talë. Lidhe. Kapi librat dhe dzaj, pas të e pështetë jo Allah talë. Bani sebebet. I ka thoni ma Mahmedit. I ka thoni ma Mahmedit. Që ka thu për njerë që vinë hungën në gjami, s'punën kur gjo thënë, e risko alë Allah, risko jo për Allah talë. Që thu për këta? Allah i tha këta janë bidat qi, këta janë gjahila, a se ka një që ka thonë Muhammed A.S. risku i mu ka bonë në hijen e shtizës time, që dalën në njëti edhe e lypi risku. Pështetjo Allahot, që ka në më thonë pështetjo Allahot, unë kom su, pëse mjë pështetë Allahot? Sa e në ka bova ki, kem su, kem hi, në ka kap stresi, s'kem thonë bismillah, s'kem pështetë Allahot ala, kretë që ka ke ditë, vëzët ka shku më njëra. E masën e thot njëri mërë që ta e kom ditë, sumë për di që ta e so punë, provim me më artë që ki përgjigja e kësaj pytjes. Zë kur i pështetë është Allah, ta, thu o zëtë, unë se bepët i mora. Që ta është po pështetë në më ty, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka me të një mu, bidh një lahi ta'ala. Allah e shala në mundësën një këthy madhë njës tia, Rabbi. Allah e në mundësëft, insha Allah, një këthy rinia janë madhë njës Allah ta zë vë gjellë. Allahu Teala ndihmot muslimanëve tonë, ja Rabbi. Allah ndihmot vllaznive tonë Maqedoninë dhe Luginë Preshevës. Allahu Teala i shkatërroft armiqtë e Islamit dhe muslimanëve. Allah i shkatërroft zullumqtarët, ja Rabbi. Allah i shkatërroft zullumqtarët e hujve tonë, të cilët janë vënë qafë muslimanëve. Allahu Teala i ndihmot vllazrit tonë siri. Allahu Teala i ndihmot vllazrit dhe motrat tona kudo të qofshin ata në rruzullin toksor. Allahu Teala inshallah na ban që edhe neve të na falem katët tona të cilët jemi këtu prezant dhe inshallah të jemi të bashkuar جنيتت الله تعالى أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين